Unë mund siguroj shikuesit tanë dhe të gjitha mediat se në mënyrë absolute 100% informacioneve që unë përcjell janë të atij që unë e quaj qytetari digital. Qytetari digital, në rastin konkret, në më shumë se 90% të rasteve, është realisht një qytetari thjesht. Në 1% të rasteve, është punonjës i administratës shtetërore, mund të garantoj që në të gjithë gamën e madhe të informacioneve, nuk kam patur dhe nuk kam patur qoftë dhe një informacion të vetëm të shërbimit informativ kombëtar, i cili mund të dërgoj si qytetar digital në mobilin tim dhe unë absolutisht i jap si të gjitha të tjerat. Nuk kam patur asë dhe një të vetëm nga prokuroria e shtetit dhe nuk kam bërë kur përpjekje që të kem informacion nga dosjet e prokurorisë. Dhe në tërsi, unë, vetëm kur i përnxirin mediat, po edhe në rast se më vinë nga burimet tjera, ato nuk i qarkulloj. Kurse, përsa i përket Arben Frokut, është absolutisht qytetar digital, të cilin unë, po ta kërkoj të në arkiv, ja u faktoj me njëherë këtë që them. Është qytetar digital. A, mund të më pyesish mua tani. A është burim shqiptar? Jo, a është burim shqiptar apo nga Holanda? Është burim shqiptar. Por, nëse mesazhi ka ardhur nga Holanda apo nga Shqipëria, këtë nuk e kam kërkuar, nuk se e verifikoja po doja, por nuk e kam kërkuar. Pra, nuk kisha asë gjepse ta dyshoja vërtetësinë e ti, natyrisht mund të isha 100% i sigurt, por një lajm i tillë nuk mund të bllokohej nga unë. Pra është e qytetarit, ky lajm specifikisht është i qytetarit digital.